الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، في المشت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باشي الله شبتي مسيغوريا مشيرتي تشون بيو يام شومين دروم باشتو وظهم i përmallum për shkak që një kohë gjatë nuk kemi qenë këtu mesin tuaj në këtë mektep të bekuar dhe të begatuar me shumë hoxhallar, me shumë njerëz të mirë. Allahu shpëlbof Hafiz Jusufin për moshën që ka, për kohën dhe rrethonat të cilat po kalojmë. Është një shembull për aktivitetin e palodhshëm, për optimizmin, për besimin e fortë. Po ashtu jemi nderuar që kemi mesin tonë edhe Hafiz Ramadanin. Allah e nderoft për prezencën. Po ashtu dhe ju vëllezër që keni gjetë kohë, mundësi edhe vullnet me ardhë në këto net të ftohta për me dëgju disa fjalë, jo pse do themi diçka të re, për shkak se tetova veçanërisht njihet për shumë hoxhallar, për kulturë dhe traditë islame. Po nuk është keq me ja përkujtu një tjetër, për shkak se Allah azza wa jalla thot: "Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fadhakkir inna dhikrata tanfa'ul mu'minin." Përkujtoni se përkujtimi ban dobi besimtarve. Dhe gjithë feja jonë e pastër është përkujtim. Feja jonë është përkujtim. Feja jonë është këshillim, e dinu nasiha. Tash, ne mësojmë, përparojmë, mësojmë afrojmë Allah në Zogjel, mësojmë, ndryshojmë, mësojmë pëndohemi. Një prej sahabëve, Abdullah ibn Mesudi, ka qenë një prej njerëzve më të mirë të Kuranit, po sa që ka dëgju një ajet kuranor, ka thonë sikur është herë parë që pa dëgjoj. A di kur e kanë prej dikujt tjetër. Tash shpresojmë që të jemi prej atyre që dikush dëgjon fjalën e Allahut për ne dhe ndihet mirë, ndihet më mirë. Ose dëgjon një porositë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ndihet mirë. Ose dëgjon një përvojë nga historia jonë e pasur dhe ndihet më mirë. Ne si xhallar, si thirrës dhe si predikues, do shta dhe kemi mesin tonë shumë që matë lisë që janë shumë matë misë e ne. Mi po ne kina mor një përgjësi dhe ashtu si që thotë Allah Azza wa Jalla për ata që kanë pranu Kuranin e që ka qenë njeriu. Kina mor amanetin, inna se nuk të jarike, ka ulen thëkile. Fjallë Allah të shfjallë e ronë, është e fështirë, nuk është e letë. Dhe kjo nuk është përgjësi vetëm e hoxhallarë që ta interpretojnë dhe ta transmitojnë fjallë Allah Azza wa Jalla. Është përgjësi që na dojnë edhe ju mi bo pjesë e përgjësisë. Dhe ne kur bëjmë ligjërata dhe këso takimesh, ne dum që ju me na ndihmu pak neve. Se ne hëntojmë këshillin islam me ju dhe presim që ju t'i përgjigjni kësaj këshille. Falëndrim Allah që ne mundëse që t'jemi këtu, pastaj salavatim bipe nga me salavahu alaihi wasallam, i cili për sa vjetë sa jetoj nuk ekzistoj në fjallorin e ti fjallë pesimizëm. Ka pas moment në kur shpi klubi nga me salavahu alaihi wasallam, kërë ndrojjet e Butalibi, njëtën vetë ndrojjet e dhe gruaja, Hatigja, ishte një piklim njërzorë si gjdo njëri që mund të piklohet. Mi po piklimi ti nuk e zbrapsin nga thira në rrugë të Allahut Azza wa Jalla. Sepse gruaja, gruaja e cili ndrojjet, ishte gruaja e cila ishte e parë që besoj për Pejgamberin Islam. Kërë i tha Pejgamberin Islam që ti e robi Zotit, se Allah një njëri mirë. Më s'ki frikë se Allah ty nuk të e dje që të kanë dodhë, në në atë shpelën ku ishte për jemenë sërë vërësë, ishte diçka e mirë për ty. Nëse ne shojmë në ndër të mirë, ne qërtim, ne shpresojmë që jemi të robër të zgjedhë të Allah Azza wa Jalla, se po jetojmë një ko jetë letë, në rëthonë e jetë leta, po jetojmë një ko shumë fitnesh, shumë pa qartësish, po jetojmë një ko ku njerës të ndryshëm kanë morë përgjësi që si takojnë, po jetojmë një ko kur është përhapur njëon tregtia dhe një njëon fukralleki. Tash fukralleki është mungesa e drejtësisë, nuk është mungesa e solidaritetit, sepse ne si popull, edhe si shqiptarë, po edhe si musliman, ne kemi përgjegjësi solidaritetin. Solidariteti te ne nuk është luks, a di me dhonë se po kam qef, jo, te ne është fars. Allah Azza wa Jalla e ka bo fars solidaritetin islam, se ne besojmë, edhe kjo është bindja, dhe është e vërteta që namazi shkon bashkë me zekatin. Mos mund të jetë një musliman i mirë cili thotë me falë namon, po zekatin se japë. Se dëshmija e besimit është zekati. Njeriu shihet kur jep, jo kur merr.
Tash namaz jo diçka shumë individual. Ne mund ta falim vet, po mund ta falim me imam. Ne mund ta falim vet namazin, po ne mund ta falim me xhamat. Namazi është shumë zgjedhje personale, edhe shumë një është një veprim individual, personal. Mund ta falim në privat, mund ta falim publik. Mund ta falim para syve të njerëzve, mund ta fal pas syve. Pra, ndërsa zakati është një përgjegjësi e cila shkon bashkë me namazin. Nuk plotësot namazin, sa nuk japin zakatin. Allah thot, çështja e kur në ajetet e para të suretul Bakara, ba'da udhu billahi minash shaitanir rajim, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakat. Alladhina yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Ata që falin namazin dhe japin për asaj që morrin ose japin për asaj që kanë. Pra kjo është ajo dëshmia. Pastaj të çështja e angazhimit për projektet mëdha kombëtare dhe të umetit, se ne kemi dy projekte paralel. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç ishte rob biri i Nuhut alaihis salam, se këta vinë nga Nuh alaihis salam. Se ditën e Nuh alaihis salam u koni far kohë, tash nuk ka pas periudha të ndritur dhe periudha të errëta. Po ka pas periudha të devijimit dhe të lajthitjes dhe harrimi i mesazheve të pejgamberëve. Edhe na shqiptarët kanë pas pejgamberin tonë, po cini pejgamber nuk e di. Po asnjë e kanë pas. Mos më shumë. Për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, me dinë që Kur'ani ka përmend 25 pejgamber plus 3 prej tyre që kanë mendime nëse kanë qenë prej sulhin ose të zgjedhur, mirë po jo me mision pejgamberik ose profetik, kjo rasulas nebi. Po është rëndësi, janë për 28 burra për të cilët kanë qenë pejgamber të zgjedhur të Allahut azza wa jalla, të cilët i ka përmend Kur'ani. Mirë po ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 124.000 të dërguar, pra dhe populli shqiptar ka pas pejgamber. Jo vetëm një, jam i sigurt se ka pas më shumë. Për shkak se jemi popull shumë i vjetër, edhe historia në jo nuk fillon me asmi 1912, po as nuk fillon me 1488, po historia është shumë e lashtë. Ajo që ka rëndësi u lezër, ka rëndësi që kritje me bitë në të lisën. Pas ademi të lisën. Pse e themi bitë në të lisën? Allahu Azza wa Jalla ka përmend në Kur'an. Kër i ka përmend Hudin, për nga menë Hud, kër i ka përmend Salihun, Hazreti Salihun, alaihi salam, po kër i ka përmend edhe Ibrahimin, alaihi salam, pasaj kër i ka përmend dhe për nga mërë tjesë, tash nuk ka shumë, edhe nuk ka shumë rëndësi me i këto detaje. Ka rëndësi që, nuk alaihi salam, kër ka hybë në anije, dhe thonë që ka ndodha jo devimi madhë, edhe nuk i kam përgjigj udhës e drejt të Nuhut a.s. Ata që kanë hypë anije kanë qenë musliman. Edhe prej dhurijes, prej trashëgimisë së Nuhut a.s. jemi na. Tash na muslimant e kemi rujt atë lidhjen me pejgambert. Ndërsa ata që kanë rrëshit dhe kanë devijuar nga rruga e drejtë, për të cilët Allah azza wa jalla thotë që do të ketë prej tyre besimtar dhe do të ketë jo besimtar. Tash, edhe xheneti ekziston edhe xhehenimi ekziston. Tash ne nuk mund t'i çojmë këtë xhenat, po as nuk mund t'i humbim nga rruga Allahut azza wa jalla. Allah është ai i cili udhëzon. Ne detyra jonë është ne ti përmbahemi rrugës së Allahut azza wa jalla dhe të angazhohemi që me atë sa ke mundësi ti përmbahemi mësimeve islame. Siç tham, kemi dy projekte. Kemi projektin Islam, projektin umetit si një umet që vim nga pejgamberi dhe kemi projektin si popull shqiptar që jemi. Edhe pse në kuptimin Islam, në kuptimet Islam, në konceptin Islam nuk ekziston racizmi, ngjyra, këto dallime të racore, kombëtare, nuk është ajo që ne duhet ta mbajmë atë zemrën, ti mbajmë si popull, ta ruajmë kulturën tonë, traditën tonë, gjuhën tonë. Të jemi krenor me të mirat e vendit tonë. Kupton, mirë po, nuk ka dallim mes arabit dhe jarabit. Kjo është ajo shpallja deklarata kuranore, por është edhe deklarata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë janë të barabartë. Mirë po, kush është më i miri? Et kokum, më i miri është ai i cili angazhohet më shumë për juve.
Na kemi një kemi një një temë që do ta trajtojmë pak a shumë, është një fenomen shumë interesant. Kemi pas një rast, sikur që kemi raste secili prej ne, kemi raste kur rrim me njerëz që besojnë Allahun mirë, por nuk besojnë në fuqinë e Allahut Azza wa Xal. Besojnë Allahun mirë, por nuk besojnë në pushtetin e Allahut. Edhe besojnë Allahun mirë, por kur folim, kur flasim për disa njerëz, kanë më shumë besim të disa njerëz që kanë përshtatje të Allahu, që është i gjithë përshtatshëm. Kjo është më është, edhe është më çudit pak. Kjo ka të bëjë me vedijen imanore, më thonë, a imoni zemrë e cila nuk e përmend Allahun shpesh. Edhe ajo mendje e cila nuk e kërkon dijen islame, edhe ajo që nuk është e mbushur me përmend Allahut, edhe me leximin e Kuranit, me leximin e përësive të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe me historinë tonë të lavdishme, ai vërtet ai nuk ka besimin Allahun diçka abstrakte, diçka që është e paprakshme. Në zonë e konsideron besimin Allahun, nuk e di se ta shpjegoj as vetë, domethënë, pa një vedi të qartë. Nuk ka një vedi mbi Allahun Azza wa Xal. Nuk ka vedi mbi fuqinë dhe pushtetin Allahut Azza wa Xal. Dhe na kanë dhënë neve që kemi pas punë me 30 njerëz të xhamatit, të cilët kanë halle probleme, brenge, pikëllime, mi pasi shkon me janë njerë mu qumë i falja dy rëkata dhe mi lutë Allah të azogje, mi thonë Allah, kam qitë pikëllam, po ma ljargon. Ose dikosh është pa martua, mi thonë Allah, jam pa martua, po ma gjeni grua, dhe. Allah, ka këtë fuqi, ka pushtet. Se nuk besojmë, na besojmë që njëri mund të afrë këndin, mi por na nuk besojmë që Allah azogje mund t'i përgjit kësaj kërkesën son. Po kuptani, kjo është, ose kemi nevojë për një vend punë dhe na kërkojmë ndihmë për njerëz, nuk kërkojmë ndihmë për Allahu Azza wa Xal. Si thojmë Allah më mëson një punë të mirë. Valla këto që po punojnë nuk ka punë mirë, nuk po paguhen mirë. Më mëson një punë ku paguhen më mirë, edhe ku respektohet dinjiteti, krenaria, integriteti etj etj. Ose valla kam këtë dëshirë, më realizon këtë dëshirë. Valla kam këtë ëndër, më realizon këtë ëndër. Tash unë sa të folën, shkap më merr mend më mirë, po kjo është udhëzimi pejgamberëve. Kështu kanë vepruar pejgamberët. Kështu kanë vepruar njerëz të ulia Allah. Kanë grit, kanë vepruar ata që kanë pas kanë qenë afër Allahut Azza wa Xal me zemrat e tyre, me mendjet e tyre, me veprat e tyre, me moralin e tyre. Tash a ju kanë ndodhur për shkak neve na ndodh që do thon kemi nevojë, kemi kërkesa shqetësime, mirë po gjithmonë aty Allah na rujt. Me lënë Allah në plan të fundit. Zotë me lënë plan të fundit që aty kërkojmë i qenë në këtë dyrë të kur s'na, kur në mshenë në këtë dyrë s'na qenë, shkojnë, në ne prej zorë shumë të Allah. Jo, na duhet me shku dhe në parë që duhet me të rëkitë është Zotë. Më dhënë dhera Allah të Azza wa Xal. Allah Azza wa Xal thamë në Kur'an, vahadu u dhu bilahi min e shëtanë rajim, wa i dhe se e leke i badi anni fa imi qarib. Adim, nëse ty të pysë në Muhammed se ku është Zotë, bëde, për nevojët dhe kërkesat, ku është Zotë, jam afër, bile ka thonë, adi ka shkput këtë lidhjen thuaj, ka thonë, fa ini qarib, jam afër, si me thonë, dikush, adon, se lejse kemi thli shej, u li lej me thëllu l'ala, adi asë që nuk është një gjashim Allah në zogjel, edhe Allah është shumë më i lartë, ne nuk mund të krasojmë, po, ne si jëndi sa shemu që truri, logika jonë, mendja një kuptanë. A di kur të vjen dikush si më thotë, oh, këtu jam, e di, nuk thot thuj, po këtu jam, nga dashuria, nga molli, nga afërsia që ndjen. Pra kjo është Zoti ynë që thot Imam Shahru, rahimahullah, kjo Zoti që ne çuditemi çfarë Zoti kemi. Do thonë ne çuditemi çfarë Zoti kemi. Ja lil ajab, thot Imam Shahru, rahimahullah. Kur e tregon e rrëfen një ngjarje në ditën e gjykimit. Do thonë kur njëni prej besimtarëve kërkon llogari prej kërkon llogari drejtësi për Allahu Azza wa Xal që t'ia merr të mira ata ti, apo thon, li pa hak. Po thot Zoti thot shmeri pa hak prej ti ku ai s'ka të mira, dhe ku kam ia marr të mira ata ti. Do të kshër pa avokon, do thoni farmyrë Allahu subhanahu wa taala, po avokon në ditën e gjykimit mes dy robërve. Mes dy robërve të ti, dy vëllezër kësaj dunjoje, po avokon pendrimet son, la hawla wala quwwata illa billah. Çfarë sa më dështor është Allah Azza wa Xal. Dhe të njëjtën kohë sa i mrekullueshëm kuptimin dhe ne nuk ndoshta edhe
Ne në raportin tonë me Allahun nuk e kemi këtë vetdije, me thonë që Allahu shumë i bull, shumë i urtë, Allahu dëgjon. Inna Allahu samiun alim. Inna Allahu samiun basir. Inna Allahu latifun khabir. Ti si do të lutesh Allahut? Allahu latif dhe khabir. Edhe kjo, Allah i di të gjitha gjuhët, i kupton të gjitha gjuhët. Ai e din, i din i një nevoja tona. Ai di kërkesat tona, na pa folë di. Mirë po, të çështje dua që do të flasim pak më vonë, shkurtimisht. Me shpjegu se që është duaja, lutja, dhe nuk është lutja mi lutë dikujt me dhonë diçka. Dhe dikujt është ka diçka dhe mi lutë, aman dhe ma pëqeta, aman, aman, këtë diçka tjetër është, lutja diçka tjetër. Fjallat, dua është thirje, mi po te qështja e se si Allah është i buti, do shumë e kriesa dhe di. Së të mos, kërëm në beni edhe, dhe më thonë, ne kemi ndëru birin ademit, këtë shme thotë, për thotë Allah azza wa jall. Në po knosëm e kur dikush për në lavdronë, për në thotë fjallët mira, për shka thonë ndërru Allah e Zogjel, ndërnët e cilët të është i gjithë për shteti, mbreti mbretërve, sundimtari sundimtarve, pasuniki pasunikve, të është nga kërkojnë pasuri prej disa njerëzë, po themi, po pasuri e tyre ndërnë e kujtë është, a ndërnë Allah e Zogjel, a ka fuqi Allahu me mërë këtë pasuri, a ka fuqi Allahu me dhëmë pasuri. Tash, si kur që të regot një rast, ka qeni skamnur, ka shumë historie, këpëtan, po na do të bëjnë një përmledhje që dalë me aty fisal bilbu me u dua, këpëtan, ku i në të dosh me dalë. Ka qeni skamnur në vejtari madhë, dhe ka komunikuesh me Allah në zogjë. Adhe si kërë asti Jakubit a.s. që ka thonë që shëtësimin tim, vëzat para ti në të farë, thotë, të me Allah në adhe si... Se jo, asë më kuptën, ja, përdi, ka thonë Jakubi Alisanam, popullë dhe vesë më kuptënit qëfar shqecimi ka dhe qëfar modi kam për Jusufin Alisanam. O s'ka shka folën mirë, së më kuptën, ja. Kjo ka qene lidhje Jakubi Alisanam me Allah në Zogjel. Po dhe prej robe të Allah, ka pas ashtë lidhje të fuqish me Allah në Zogjel, se ku ka qene juritu, ka thonë Allah unë jam juritur, o Allah unë jam i etur, o Allah unë kam nevoj për ndimën të ndë, o Allah kam nevoj për në mbështetjen të ndë. O Allah, etjë, më thonë kërkesën nevojët, ëndrat, dëshirat, planet, më thonë gjithë mi lidhë me Allah në Zogjel. Edhe të regot për një njëri, për një robë të Allah të Zogjel, që nuk i ka kërku njerëzë, mi po kur i ka një mirësi, nuk i ka përullë ati që i ka si, ka thonë, për ty të ka përullë, Allah të ka përfëdonë. Ska, di, unë s'ku mërë të ti. Në thonë, ty Allah të ka që utonë. Pra, o shumë rënsi, nën si musliman, si gjemot, dhe këptu fuqinë Allah të Azogjel, për shtetin Allah të Azogjel. Nëse them që inë Allah e rëzak, në do të me pranu që Allahu është funizusi. Jo veç na me besu një pjesë të emrat Allahut, edhe një pjesë të emrat me i mëhu, se në ndoshta nuk e mëhoj me gjuhë, mirë po ne mëhoj me vepra, te mëhoj me sielje. Ti nuk thush që nuk besoj që Allah të gjanë, po te me vepra po të shmonë që s'po beson që Allah po të gjënë. Në qovë se ti nuk po thu që nuk beson që Allah nuk shikon, mi po ti me vepra, po të regon që nuk po beson bashkën që përgjënë që Allah po shikon. Ose i në Allahu es i në alim. Allah është gjithë përfshirës, Allah është gjithë dishëm, a i di gjithë shka në qka shihet e qka nuk shihet. Këtë moral dhe këtë imone kam posë pejgamberit Allah të Alehimu Salatu Salam. Kështë e kam posë imonin. Tash, të qështja e duos, të qështja e përgjigjës Allah të Azogjel, edhe të qështja në gjatët, shpëtimit. Më thonë, se si Allah i ka shpëtu besimtartë, se si Allah i shpëton besimtartë, se si Allah i përgjigjët besimtartë. Është një temë shumë e gjonë. Me për shkurtimisht. Pejgamberët Allahut kanë qenë njësë kur ne, po Allah i ka zgjedh, i ka vequ, i ka dalu, i ka rujt, po dhe i ka sprëvu. Njërës më të sprëvuar janë pejgamberët. Pas ta që vinë për shtyra dhe të kështu në rafë. Pejgamberët Allahut a zogjel si kur shembulli Nuhut al-Islam. Nuhu a.s. kërë ndërtoj anje, nuk e ndërtoj në fillim të misiorë, me thonë një javë, një vjetë, dy vjetë, edhe shka.
Vora, gra, jo se në të moresh. Pilot në Allah të mi fundoh shkajve. Jo. Më thona, sa përmen në Koran, 950 vjet, thirë në rrugë të Allah të azërgjë. 950 vjet, na 5 vjet me thirë, 10 vjet me thirë, ose 20 vjet më angazhu, valoj, 20 vjet më angazhu, ku fa bereqeti, hitë, hitë, ka dalë mërë burse, nua lisem, 950 vjet ka thirë rrugë të Allahut. Baba jona, bëde, baba jona i dytë. 950 vjet, dhe në fund, djali vetë tha, unë e kam ypë një kodër më nartë. Djali vetë 950 vjetë. Një pozimi nuk konë dorën unë të alisa. Sikur që nuk konë dorën e hoxalarve të prediku thirësve, asë në dorën e atyre që vinë dhe frekuentojnë gjamit, edhe kanë qefë që sa ma shumë marë musliman gjami, ose sa ma shumë që falë në mozin, ose sa ma shumë që jabin zakatin. Mirë pa, ajo detyre jonë, si besimtar, o që njerë për njerë, individualisht, ne ta kuptojmë drejt islamin. Dhe na ta besojmë drejt islamin. Kur thojna, besojna, na, vërte me besu. A ti që, ti që, ti që, besojna, për ti që, si kur qysha, për ti mësë mirë, njerë mësë mirë anë fija zvetit, mësë me kuptu vete shka të thonë, mësë me kuptu vete shka të besu. Nuh a.s. Pas si ka thirë 950 jetë, ka thirë në rrugë të Allah të Azogjel, tha, pesan kështo me fjallët, përmbajtësisht, o zëtë, unë i thira, i thira ditën, i thira notën, i thira veç e veç, një ka një, i thira në grupe, në grupe, së morë vesh, i thira në tlakte, në tërten, a vëllan, i thira në kret, mi e pa nuk u përgjigjën, nuk po përgjigjën, u përgjigjë vetëm një grupi vogë. Edhe shka boni do, nuk anë lisina, e boni një do, tha Allah, tha, tha, kur ta ngrëqë dënimin, mos le as njeri dhe më thonë, mos le faqën e dhejtë, se për ty do të ketë, adi, do të vinë pa besimtar tjetë, më thonë që kështë të dëshire në utal islam. Mi, po për aty që i për në një, pra pat pa besimtar, dhe se edhe ata që shpëtuan, ishin besimtar, për aty rjedhen, erdhen gjeneratat e reja, më vonë, pas ardhë të cilët dhe vjun nga rruga dhe që e thamë në fillim. Po, si vjen në gjatë, mas parë të duaja. Duaja, tash na kërë themi lutje, ose loj, që me thonë përgjërimi. Kërkojmë dikuj diçka. I lutemi për diçka. Mje po, fjalla dua, në gjunë shqipe, një prej kuptimeve, fjalla dua, dua, dova, është thirrje. Thirrje. Qështë se thotë Allahu Azzawajal, ba'da udhu billahi min shëtëm rëgjim, o kale rabbuku më duruni, as të gjib lëku. Dhe tha, më lutuni, më thirë në dhomi përgjigjen. Tash, lutja dua është thirje, me thirë Allahu Azzawajal, me thirë. Dua, me thirë. Mi kërku diçka, Allahun, mi po me thirë. Kurse isti gjabë është përgjigja Allah të Azogjel, nësa në gjati, shpëtimi është ne kër i plëcim të sakusht e lasa. Tash, jeta, rendi, apo këpëtan, gjithë shka funksion bë një rend. Allah ka kryu regullin, Allah nuk ka kryu kotë. Ka regull, ka rend, gjithë shka ka një rendi, ka një regull. Kjo është se si funksionar, këpëtan. Nuk mund është me Allah ka kryu mënyrën se si vim e ka kryu ujin dhe ato rjedha procese se si zbret që ju, si vjen uj, mi po ujin u vjen goja, këtan, do të me shku me pi ujin, me mor ujin. Ta është ne ka dhënë durte, kompe, me hec, pa kade. Ta është prej kushteve të duas, lasa. Që prej kushteve që pranohet edhe njëri du të me pasë mas pari, e parë është me pasën është e taubet vë të thirur batin, shka të më thonë e taube vë shka të më thonë të thirur batin. Tash, taube është pendim, më kom për aty që pendohen, për aty që bëjnë stikfar,
për aty që vazhdimisht kërkojnë falje për Allah Azza wa Jall, ndërsa të dhirul batin është me pastu të mbrenqmen tonë. Do thonë namës me thonë, ndryshe me mendu, ndryshe me ndje, ndryshe me folë, ndryshe me vëpru. Do thonë, mu pajtue e jashtë me të mbrenqmen tonë. Kjo është kushti parë. E dyta është hudurul kalb. Shka do më thonë hudurul kalb? Kër të kërkojmë diçka, ta kërkojmë me zemër. Me gjithë shpirt. A ke pa doa mas namazet, të bo doa të kryo, këmë ta, së bo doa e shtë Allah. A dhe të bo doa mos i të bo hajgare. Doa është i bada, vëne, i badet është. Kër jenë të bo doa, din që i të bo i badet. Jenë të komuniku me Allah në Azza wa Jall. Ti të bota, prit se erdo unë, prit, e këtë thot, prit, hej, prit se që dole, vështë ta bajt doon. Ti të, ti ku full mi person, transition, që ti ki besim taj, ki respekt për ta, ka autoritet, ka pushtet. E ti që ishë formit e prit, që jam të formit i kanë, këtë shumë me nësi shumë është. Për ti të form me Zotin e burë. Ti të form me Allah në Zotin e gjelë. Ti ti boni kërkes Allah në Zotin e gjelë. Ose mi a qëllë një CV dykon, në e farë, a ku tamë për në impun. Edhe të mërë intervjist, a gëtësën ti me formë, e kanë të tu formë e to, të të vetën e të nëse, ty përgjish me thonë, hej, do të ndalim filambejnë, pre, e bani e këta nuk e pojmë, apo jo, nuk e pojmë, po pse e bani me Allah në zogjë? Dhe me thonë, gjithë shka është ndohë në Allah të zogjë, el melikul mulk, dhul gjelel, wal ikram, është të ndimtari, aje së ndonë për shtetin, pushtetit është i pa kufishëm, është i pa thunë, ndorën e ti është gjithë shka. E ti ko përpën doa të Allah, zë gjithë, të bo doa këne, të bo më abeta, dhe. E të këshironë, të këshironë, shtoa, të... Aj, veç që thotë të doa të rabenatin e fitu një hasën, o fila, këtë hasën, o kinatë, e bila rabën e fili, e ti e ka krysh doa shumë shpejta, pa e morë vesh. Në esë në regull, ka shumë fjarë që ne themi, në gjuhën të cilën Allah Azza wa Jall ka zbrit Kur'an, në gjuhën arabe, dhe që si kuptoj mi, po të me pas hodurur kalb, ta kërkojmë shpërtnisht atë mund. E di që ka shumë doje që Allah në e pranona, në nuk e dina që i në nga lutë. Valla, pëse në sprovë, nuk o mërë sprovë, kjo është lutëja jote. Mi po që ti ke arrushka e ki lutë Allah në. Si ti tu lutën, e di men të tërkoni ki posë. Ose si konë shumë serios. Të shë Allah të pranutjen. Ka vazhdimisht, Allahu ta kërkon ta pranën lutën. Ta shohë shumë rënsi që të parë është e dobe, të dhirën datin dhe dyta është për kurën kajtë. Hodurul kalb, do të thonë kur lutëm me të jemi më të përqendruar në lutje, ta dinë se po folim Allahun Azza wa Jall, edhe vallaj bilaj të Allahu, Allahu na përgjigjet. Ne keni besim se Allahu na përgjigjet. Ti pi beson një njërë që ka autoritet dhe ka pushtet dhe s'pi beson Allah, ma kjo është, kjo nuk lejot. Kjo nuk ka... Kjo është dhe tjetër liftikar vë i dhërul me dhille bejnë i edhille. O shumë rënsi që edhi kur që me thonë ti e Allah dere parë dhe fundet, unë nuk shkoj diku tjetër mo. A dikur kemi në nevoj një kërkes edhe që besojmë që dikur kamunau përgjigjen, e dhe thonë diqka, unë nuk shkoj tjetër konë. Unë veç për ti unë prasme me u përgjigjë sa i kërkesa. Unë nuk shkoj diku tjetër. Kjo është, kjo të shë mësme, dhe thonë mësme kërku për jaskuj përvece për Allah të Azza wa Jall, përgjigje dhe plëcim të asaj që kërkojna. Kështë ka dhe shumë, si kur që Sa'd ibn Waqqas të radhiallahu anhu dajë se pejgamberi sa që ka qenë një person i dashur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur i kërkon që me mu lutë, aty pejgamberi sa më përsi që barku që është mbush me Allah, që ajo është duaj pranuar, ne dimë Allah e na ruaj nga harami, sepse është shumë rëndësishme edhe në
në përgjigjen e duas thirrjes së Allahut Azza wa Xhel që na të ushqemi, të hajmë pimë, të vishim me halal. Tjetra që është el azmu fi dua. El azmu sikur që kemi ajetin kuranor fe idha azamta fatawakkal ala Allah. Nëse vendos diçka, mbështetje Allahut Azza wa Xhel, mbështetje Allahut, nuk ndërsa që është në Allah dhe Allahu është ai që kujdeset për çështjet e tua. Mi po kjo duhet të jetë vendosmëri me pas, synimi. Më thonë se synën, do shme synu. Jo ti, ala pa kry dua e mirë o pishman. Ali ashtë zban. Do shmu kon i vendos. Kur lydi shka prej Allahot, që ndromë në ta. Ali mos jime dy mejnë, ali va Allah i spedis, jaja, do shmu kon i vendos. Allah nuk i përgjigjët luhatje se pa vendosmëri se abedis, Allah nuk përgjigjët. Tash, si kur që thot për jamën sallallahu alesan, la e kullun në ahad e kum Allahu më këfirli in shetë, dhe nuk lehet në thonë, o Allah falë mëse do ti. Adi nuk thot, o Allah falë mëse do ti. Ja ti të shmi insistu, o Allah falë, o Allah falë, o Allah falë, s'ka falës përveç ti, o Allah ti e që falë. O furnizus, më pasuron, nuk ka kushën pasuron përveç ti, o Allah, furnizom, o Allah, furnizom, furnizom, pa fund, pa fund, pa fund, pa ono. Adi kjo është ajo vendosmëria, edhe paluashmëria në atët që Allahu është ajtë që me të vërtej përgjigjët. Adi kjo nuk është, kjo qështi nuk është mja ngritë moralin vlazën, adhëtëm. Kjo është e vërtetat që ne du të besojmë edhe vërtetat që du të ndjekim. Dhe kjo nuk është një vërtet e 2020-ës, po thomi për shkak të gjendjes së popullit tonë dhe umetin e përgjësi. Kjo është e vjetës a është jeta. Kjo është prej ademit a lisila, nuk është prej ademit e kështu. Kjo është e vërteta e përhershme. Tjetra, është dhe diçka, e di është shumë rëndësina kërkojnë diçka është me pritë e pak, e di me pritë, më smungut me njerë, he, shka po, a, lasi. Kur, e di, kur janë lutë, anë i këne, bëdi, s'ka përgjish, s'ka përgjish, ku, qysh, tek. Se, a i nuk i letëzën rëthona që janë tjore, këpëta, se e më pretë minjerë. Po ti ka dole burë, ti ku e në shpije, nëse, gjithë shka që bënë, ka me kalu, bëdi, që ka ti, gjënë me thje, gjënë me thje shta, kalojnë në disa shkollë, a këpëta, kalojnë në disa procese, më thje shtatë. Më thonë, ti qysh kërkon që Allah më të përgjigjë, me njëherë. Allah të përgjigjët. Mi pa jo vjen pjes-pjes, do në përgje vjen pjes-pjes. Ta është nësa Allah ka caktu funizimin, ose një, ka një plan për ty, ty për i frizaj, për i ka qenjë bjen të to, për i këtu ta kondi kane, për i aty ta kondi ka tjetër, dhe më ta bje rëthonën Allah zë gjelë, kure ka një plan, dhe gjithmonë Allah ka një plan për neve. Edhe ti si rëthonat, ajo që do të vërra, do të na me ledzubre, me ledzupa, nësaj nuk vjen i vizatu me përpara, mi njërë që atë, a i vjen, mi vëvjen pjesë-pjesë, me dhonë si puzzle që mbush ato fotografit, ka dhe këta vjen a i fotografi e plot, me po këtë durime kam pos për nga mërët, e na du të më pajis me durime për nga mërëve, na du të më pajis me mbështetën e ty që kishë në Allah në Azogjel, edhe për me pos suksesin e për nga mërëve, për mësë më zxotë më shumë, me thonë, thot për nga mërë a.s. minë Allah e jastajibu li ahadikum ma lem ju ajgjel, ma lem ju ajgjel, je kulli dautë rabbi felem jastajibli. Dautë rabbi felem jastajibli. Që shka thot për nga mërë sallallahu alaihi wa sallam, në një transmitim, thot Allah përgjigjet do njëri për jush, ata që ludin për jush, edhe nuk gutot. Tash, Allah përgjigjet, mi për nëzitimi jetë, e prishat plonin Allah të azogjel. Jo plonin Allah të azogjel, se plonet Allah nuk mund t'i prishin. Ate, subhanallah. Por, ne nuk ishiojnë plonet Allah. Ato plonet Allah nuk realizujnë vetën tonë. Tjetra, si që e përmendëm, për me ardhën të në gjatit, të shpëtimi, të suksesi, është dhe më thonë mja bo pak hizmete, mi pas parasy që të që përmendëm, e tjetra pastaj vjen përgëzimi, vjen myshdja. Po, Allah ka dhonë myshdhe parëse me ndodhë, tash, po themi, parëse me nërë që kemi kërku, vjen myshdja, se Allah thotë o beshqirë sabirin, Allah thotë, ja për myshdhe dërimtarve, në thonë dërëni, në moment që i përdërojmë,
karmish dia. A di është abshur bil gjenet i leti kuntum të uadun, pra gëzoni me gjenet për ata që ju ka premtu, për shak se para kësaj kështë të saobër e kështë angazhime për pjekje. Tash, shka i tha Allah Azza wa Jall, kur e thirë, kur e thirë Nuhu, alehi sallam, për thirë Allahun, pa adhu dhu billahi min e shëtun rëgjim, o Nuhu han iznada min qablu, fes të gjabna lehu, fanet gjejnahu, o ahlehu min el kërbi, min el kërbi l'adhim. Dhe kur Nuhu e thirë Zotin, ne i përgjegjëm ati, kur e në thirë, ne i përgjegjëm. Fanet gjejnahu, dhe shpëtuam ata, dhe familjen e ti, prej brengës së modhe, do më thonë krizë e modhe, se e kanë torturu psikologikisht Nuhun a.s. Më thonë psikologikisht, e kanë ranu shumë. Spojmë nga to etiketimet e sharjet e... A këpëtan, me i bo psikologikisht, ku me vështi, ku s'këpëtan ti, butal ti, e kështa, këpëtan ti, a bëte, e kanë ngarku. Mi po, pas një angazhimi, pas një durimit madhë, pas një mbështet në Allah në Zogjel, dhe Nuhut a.s. Allah i tha, fanet gjejnahu. Thot në një jetë tjetër në surën të Safet, wa ne gjejnahu e ahlehu min el kërbi l'adhim. Prap thot, wa ne gjejnahu me kaumehu min el kërbi l'adhim. Nërsa në surën të Yunus, Allah azza wa jall thot, audhu billahi min shëtën rëgjim, feket dhe buhu, e kam përgjeneshtru. Mi por nuk e kam përgjeneshtru një herë dy, por një kod gjatë. Për në gjejnahu o më mahu, dhe shpëtuam atë, dhe atët që ishte më atë. Filful kjo e gjallnahu më khala i thë uagrak në ledhina, ka zëbu bi ajatina, thënë dhur kejfe ka në akibetu lë mundherin. Lëzën kur oni, kur në të regon të shka. A i zdo më në të regu në erë si ku një film, ku përdo një film, një spektakl që ka ndonë një ko, që ka jetu një pengamer, që ka jetu, ka thirë në rrugë të Allah në 950 vjetë. Jo. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Kjo çështje do të thonë mendu. Tash a mund të përsëritni anije kësaj kohe, po më mund të përsërit. Mi po, jo një anije sikur nuk, por një anije tjetër. A di një anije tjetër, çfarë mund të jetë anija? Anija tjetër mund të jetë xhamia, vëllaza. Anija mund të jetë nuk, mund të jetë xhamia. Mund të jetë sabahu me bashkë me imamin xhami, mund të jetë mësim në këtë sikur këtu. Këto janë anijet e Nuhut alayhis salam. Këto janë anijet e shpëtimit. Domthon nuk vetëm zot patjetër e njëti shembull mu se në kohë të ndryshme ka shembull të ndryshme, gjëra të ndryshme, mirëpo se kanë kuptim. Domthon lidhja konceptuale, lidhja përmbajtësore. Pra ky është qëllimi. Të pse Allah tregon Nuhun, pse tregon anijen, pse tregon djalën se si largon, pse tregon se gruaja nuk i ka përgjigj Nuhut etj etj etj. Tregon se do të kenë rase dhe jo sikur Nuhut alayhis salam. Do të kenë rase si kur tishi populli Nuhut dhe kështu kam ju përsëri dhe kështu kam ndodh. Pra, ne kemi shpëtuar ata dhe kemi shpëtuar ata që është me ta në një anije. Pastaj për tyre kemi bërë që janë trashëguar, domethën kanar pasadës dhe i kemi fundos ata që përgjinishtruan, nuk e pranon vërtetën, përgjinishtruan argumentet tona, faktet tona. Fën dhur kefe kanë akibetul munzirin. Se mundher është atë që ati që të rheket vrejtë. Allahu nuk i ban padrejtësi robit, njëri jutë. Allahu ta qënë argumentin, ta qënë pengamerin, ti gjënë ajetet edhe të thirë, më thonë. Tjetra, wa nuha një dhënada me në kabli fes të gjep në lehu, fa në gjejna u ahlehu në kërbi l'adhim. Pra për nuhun, dhe më thonë ajeti në sotu në bia, që ka thirë Allahu në herët, pas taj ju kemi përgjith, tërkom pak në të armën, Fënë gjejnahu ahlehu minë lëkërbë l'azim, o anë gjejnahu ahlehu e gjmajin. Tash, të, si që dhamë të qështja e shpëtimit, e din një rastin e Yunus të al-Islam, dhe për jemi ka fundi të apërfundojmë. Yunus al-Islam ka vujt një kod gjatë një smu jetërant, një pri për nga mërët Allahot, e jubi al-Islam, edhe sa që e ka braktis fshatje, fisje, kushërit e ka me vetëm gruja cilë është kujdes për ta, mi po nga fundi
i sprovës, ose fundi i kur smuja vinte, rrite dhe më shumë, edhe nga koje e Jubi a.s. e kemi duan e Yunus a.s. e Jubit a.s. Rabbi enni mesen je durru ente arhamur rahimin. Ka thun ka prek, a di kështë e ka prek, nëse në fakta i ka qenë shumë i dëmtum e Jubi a.s. Ka pos një smuja shumë të rëndë. Mi për ka thun ka prek, pa ka vëdhe. Kjo është e morali dhe besimi i pejgamberëve. Do të thonë se vetë një thar ka me bon vetë me bot të madhe me edhe më më shashtris apo dhe. Na kapi fukaralleki, na kapi për mundësi apo ka dhënë se ka pas kopa të vështira. Vallai më borgan i popinar sa 3 vjet e disa muaj, do të thonë ka qendru i izoluar. A kini lexuar në libri të historisë tuan ku ato sahabte? Sa kina hije, këtë është me sabah, si sa me hongër, si sa me pije, sa kina fletë tunte, kujna të shue, se nga ka dorë gjumë e trinat, s'kina fletë, një jova, një lotë që ftofë, se nga ka frija. A mo të e kanë të tullat vdine, dhe ata kanë qenë, ata yje për të sëtë Allah, për një me së Allah zonë, të si yje, vëllan, yje. Pasta në Kurana Allah për në urdhërën eve që i hitë dhe bihim, e këtë në bihsen, mu më ndihek ato. Dhe ato e në konë njës të më dhoj, por na për më ndihek ato. Tash, Allah zonë gjelë, ju ka përgjigj besimtarve, ju përgjigjet atyre të cilët pra pendohen dhe kërkojnë istighfar vazhdimisht, të cilët e kanë hudhurul qalb, e kanë zemrën kur thirrën Allahun Azza wa Jall, edhe dinë që me siguri Allahu dëgjon dhe shikon dhe i përgjigjet thirrjes sonë. Tjetra e ka durimin me prita dhe duaja vjen pranohet pjesë-pjesë. E pesta ku na ndodh një, ku na ndodh sprova, shto mos më shashtrizë, e kupton? Po në bo sabër edhe me ditë që si thot një fjallë e urë të rabë mështë i shoj sprova, se sprovat janë për me t'ilo gjënohet, apo t'janë të t'bo mirë. Dhe di mështë i shoj sprova, se sprovat janë për me t'anë gritë, me t'fuqizu, me t'pastru, me t'bo, me t'vedishë, me t'mjohë afru Allah t'a zoqen. Dhe për fund, lozen, o shumë rëndësi që ta dim që Allah gjithmonë na përgjigjet. Gjithmonë Allahu na përgjigjet. Dhe për themi këtë me atë që ka thonë Allah Azza wa Jall, ba'de a'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siç e tham fillim, wa idha sa'alaka 'ibba fa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu ad-da'wati ad-da'i idha da'a. Falyastajibu li yu'minu wa la'amun. Tash ta dinë gjithmonë që ne i kërkojmë Allahut, Allahu na përgjigjet. Mirë, po Allahu ka një plan për neve. Allahu ka një plan për neve. Më e mirë është me mbështet Allahut. Na mi kërku Allahut, na mi lut Allahut dhe na me besu në Allahun Azza wa Jall, por në fund çka më thonë o Zot? Unë jam lut. Mirë, po ti po ta drejtoj këtë farë pune. Unë ty po të mbështet na. Unë du me pas sukses në këtë rrugë, ama unë ty po të mbështet na. A më mbështetën o kondi qysh me tri menja, këpëtan, i ku mbështetë mos di qysh si kërqysh, apete, di shumë mos me besu. Si kur që thot Imam Gazali, vjetri Allah, Rahimahullah, thot, po ta këshim mbështetën në Allah, që kanë zashtë, edhe këshim më shy, si kur zëtë që lirohen, dalin prej kafazët të tyre, prej ative shtroflat të tyre të uritura dhe këthejen, të uritur dhe këthejen të ngohë për në gjirë. Ato s'kam po kur fa plani, apete me bo plan. Tash po ina me shpjegu se shumë interesant kjo farë punë që nga përmenë Allah në Kuran. Dhe që e shpjegoni në Gazaliu. Tash nëse kemi bështetë në Allah, në bështetë tamam si duhet, pa të shumë që do dalin të uritë dhe do të kthehemi të ngjirë në kuptimin e gjithë shkajet. Dhe si kuptimin e furnizimit me familjet mire, me gruvet mire, me fmi, me haje, pije, me veshje, e me sukses, e me gjithë sa të mire të Allah të Azza wa Jall. Pelusim Allah në përmës me zxatë më shumë, që Allah të nëzoj që ta kuptoj mirë doan dhe pa dyshim që Allah të në fërsinë u zime ti që ne kur ti drejtojmë Allah të kemi besim më shumë se sa kur i drejtojmë njerëzë që kanë autoritet e pushtet ta dim që autoritet e pushtet ty është në dojnë Allah të zërgjem e lusim Allah të nëzoj që kur ta thirë në Allah ta dim që Allah në përgjigjet me siguri. E lusim Allah në azorëgjët në uzoj që kur t'i kërkujmë diqka Allah, t'a dim që Allah në është përgjigjë. Mi pa Allah nuk përgjigjë që shmenujnë e na. Pa Allah e ka një plan. Allah në uzoj që ne t'i mbështetim Allah të azorëgjët, ashtu si që mbështetit zogu
kur shoti i rritë dhe këthet i ngirë. E lusim Allah në Azogjel, të udhëzoj dhe të mbroj të rrërin jenë tonë, poplin tonë, në këto kohë të vështira, Allah të nadhëroj shëndat neve, familjeve tona, të na përsinë në rrugën e ti, dhe juve Allah është përbleft për durimin, Hafiz Jusufin dhe me këtej Muharrem që Allahu ju dhat i dhasht jetë gjatësi në shërbim të këti dini edhe në shërbim të ti populli, po ashtu prezenca Hafiz dhe prezenca juve, Allah ju shtoft e u bofshim të dobishëm për vetën, familjen dhe gjithë shoqërinë dhe umetin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.